Varet kumane ose ndryshet e njohura si varet muslimane janë në gjendje të mjerueshme. Përveç barishteve që i ka mbuluar këto varre së fundmi, banorët mes tyre kullosin edhe bagëtit. Ka më shumë se 20 vite që këto varreze janë lënë në arrest totale, donë se ndollën vetëm disa metra në dalje të qytetit të Shkodrës. Kjo arrest ka bërë që varret të mbushën më shkure, barishtet dhe dëmtime të mëdha. Kangjëllat rrethuesit e tyre janë dëmtuar plotësisht. Disa vite më parë ka qenë vetë Myftënia Shkodër, e cila inspektoi këto varreza, të cilat janë edhe pjesë e trashëgimisë islame në Shkodër. Madje Myftënia bëri dhe pastrimin total të kësaj sipërfaqeje, teksa deklaroi se po studion mënyrën më të mirë të shfrytëzimit të kësaj varreze dhe evidentimin e gjurmave që i përkasin trashëgimisë islame të Shkodrës dhe përtej saj në mesin e tyre. Tashmë para syve të krejt kalimtarve, por edhe të vizitorve të ndryshëm, paraqitet një sipërfaqe e madhe prej rreth 26.000 metër katror, në të cilën janë shpërndar varre të ndryshme, në të cilat pushojnë muslimanët shkodran të 200 viteve të fundit.